Përshëndetje. Sot do të mësojmë për numrat nga 1 deri në 9. Atëherë, numri i parë është numri 1. Numri i dytë, numri i tretë, numri i katërt, numri i pestë, numri i gjashtë, numri i shtatë, numri i tetë dhe numri i nëntë. Pastaj do të mësojmë për mbledhjen e numrave. 1 moll plus 2 molla është e barabart me 3 molla. Këtu kemi shembullin tjetër. 1 dorë plus 1 dorë është e barabart me 2 dorë. Dhe për fund do të mësojmë zbritjen e numrave. 2 mandarina minus 1 mandarin është e barabart me 1 mandarin. Atëherë, këtu kemi një shembull tjetër. 3 gishta minus 1 gisht është e barabart me 2 gishta. Kaq ishte për sot, fëmijë të dashur, unë ju dëshiroj një ditë sa më të mirë.